gjithë mori në konë kompakt, në për para, në fshatë, nëse ka bon dasët modë, pa qarë ka pas më thirë, kaj, në mështë e manë me këtë dhe. Nëse ka në vogël, a petë ka pas me pas pidi honëve në dasët, së mon dhekë shkojna vërrimi si të bonë në katë unë, së do antarë, pa do, një antarë i familjes nuk ndo, veç e lip kura koha vërrimi të dhe vinë, si në anej, si këta kënej. Para 100 vjetë në bujnë me thonë në ashta, së bujnë me thakë të datër, që të vërre konë për bashta. Edhe këtu janë morë vesh me edha pak. E kanë qitë që ke rrugë o konë atje nëndë, e kanë qitë që të rrugë për mi da vërët. Ka ka pasë ma shumë kristenë, ka ndalë këdej, ka pasë ma shumë muslimane në e. Pia të jynë, bashkë për familjës që tina, janë do vërë hala në e. Edhe tash kërë e kina hekë në këtu do lisa dhe si sene aty, ka dalë një vërë, ta janë do kushia të tanë, e kanë ditë kërë shonshtë, ka ndalë e kanë morë, e kanë qitë atena.